Të shtunën me datën 16 korrik, u luajtë ndeshja miqësore midis pionerëve të Dëçiqit kundër mysafirëve nga Prizreni. Kjo ndeshje kishte për qëllim krijimin e misive të reja midis këtyre voglushve, si dhe të shpalosin talentin e tyre në fush. Ndeshja u përcon nga një numër i konsiderueshëm tifozësh, të cilët gjatë ndeshjes duar trokitën të dyja skuadrat. Në fakt, rezultati ishte i thellë në favor të mysafirëve nga Prizreni, të cilët në pjesën e dytë të ndeshjes arritën të shënonin 4 gola, njëri më i bukur se tjetri. Natyrisht, edhe vogëlushit e klubit të Dëçiqit patën shumë raste, por fati kësaj here nuk ishte me ta. Por më e rëndësishme nga gjithçka ishte se ata u njoftuan me njëri tjetrin e shijuan në maksimum këtë ndeshje.
Thank you.
Neve shkëputëm disa fjalë nga trajnerët e të dy skuadrave. Kjo ishte ndeshje miqësore me ekipin prej Prizrenit, Fekë Viner. Edhe ndeshje miqësore, edhe u krye pa ndonjë eksces apo ndonjë, si më thon, pa ndonjë. Sa jeni të kënaqur me rezultatin apo ato çfarë treguan lojtarët tuaj në fushë? Po, me rezultatin nuk jam i kënaqur, po na jena bashkuar tash 3 ditë se kemi pushim kampionat, jemi bashkuar për këtë ndeshje miqësore. Po rezultati është shumë fort me rëndësi. Kemi luajtur me një skuadër fort, një skuadër e mirë, kishte talenta. Do shkoni ju ndoshta në ndeshje kthimi në Prizren? Kemi më dhamë shkuar, varet prej kushteve. Ideja ka qenë si para 6 muaje me ndihmën e Xhavit Kallapinit që punon në Deçiç këtu në Tuz. Kishim pas qef me ardhën malzi me lutin ndeshje, na kanë ftu, na kanë përkra edhe kështu erdhë deri në përfundim që e luajtëm një ndeshje miqësore. Sa jeni të kënaqur me rezultatin të cilin arritët vogëlushët tuaj? Me rezultat më së pari nuk kena ardhë për rezultat, kena ardhë masi ka qenë një loj miqësore, po ka qenë loja shumë e fortë, të qishin shumë ekipin e fortë, të rritun, ka kapacitet mirë. Rezultati ka qenë plan 2, kryesore ka qenë fëmijet një të bashkojnë, kismet i presim edhe e klubin në të vinë asim Prizren, ti mirë presim. Organizatori kësaj ndeshje ishte biznesmeni i njohur nga Malësia Pero Kolçaj, i cili për më shumë shprehet. Pa i vetë punoj me prindit e këtune lojtarve, jam tash 2-3 vjetë, atër të me më tha kur po më donë me organizua, le pas shef me organizua, da së njoftohen, da së bëhem tonë bashkë, si këmë qef shqiptarë, kanë pa qef me këtu me luele, i prit me bukure, ke loja shumë e bukure, shumë i knaqën jam e këtuon. A mund të organizoni një gjëtë t'ilë që këta të shkojnë në Prizren, do shta atje do fitojnë? Po, ata du me organizua, du me le matë mleje, le bellej shale, le kemë u zvetë le kapak, le me këtu e kemë me prune le lojtare, le pej Kosovet, me luaj për Deçiqe, për Malësi. Jam në ata që i kom qivë të bashkëpunojmë, le t'jem gjithë bashkët, ku do jem shqiptar, t'jem gjithë bashkët. Shpresojmë se edhe në të ardhmen do kemi mundësi të shijojmë ndeshje të tilla, ku shqiptarët nga të gjitha trojet do të bashkojnë dhe të jenë një.